Maqedonia, Shqipëria, moni zgjedhje të jo. Jo, dhe ne zgjedhim procesi... parlament, s'kemi referendumi tonë, kemi edhe ne zgjedh partia kryesore presidentin, kështu që jemi në të njëjtë ujëra. Një pyetje tjetër kam, Albin Kurti tha se Guxo do të vazhdoj të jetë në koalicionin e ti, por është Guxo me apo pa Vjosa Osmanin? Po si është dhjetë, më tash në opinion, edhe zoni Osmanin me zotin Kurti jenë qarë ato farë marveshja dhe një pjesë e njëzë të Vjosa Osmani vesh kanë kaluar në Albin Kurti, si që është ministra jashtme, si shplitet edhe zotin Peci, ministri i bujqësisë dhe këtë që është i Osmani, po Kosovë e kanë votuar Vjosa Osmanin, asë e kanë votuar ministrin Peci, asë zonën Gërvala, dhe Albin Kurti e din shumë mirë se 250.000 vota i ka pas nga zonja Osmani, me listën e saj Guxos, që e bata me lu partinë e tyre dhe këtë e din shumë mirë dhe nëse Albin Kurti menon që mund të fitoj prap këtë rezultat që ka, e ka gabim dhe ju i sak dhe unë po shpesoj që këtë zoti Kurti e din shumë mirë dhe prap ato të reqet e ti taktikë dhe tash me këto lërat e ti politikë që mënohet me dështimet e veta mi më shef apo ti kamuflojë në mënyrën e ti aqë si shdim me një farë fushatëve që kam filluar të gjithë edhe partitë opozitare po dhe njëzit Albin Kurti edhe Albin Kurti ashtu është i kyqen mirë indirekte qdo asene dhe unë përshpesoj se Albin Kurti më tarë vishë e ka kuptuar se ka qarën në levizën e tira dhe njëzit e ti përsh dhe dhirë nga Prokuroria Speciale e Republikës Kosove është qështja tashë fundit të zotit Ridvani për qështja në mistrit dhe tashë rritën edhe arrestimet tjera në ministrin e të jetës du të përmene. Ma mi të kjallu institucionin Lisë Batusja dhe mund të shqin edhe vedhë dhe të bindën dhe që ministrat e Kurtit kanë qitë në korruptuar dhe jenë ende dhe nuk mund të qeverisin me një politik të tyre si që i manipulim popullatën në Kosovë. Një tjetër çështje për të cilën ka folur ndoshta për herë të parë dhe zoti Kurti ka qenë ajo e marrëdhënieve me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Ai tha se mes dy qeverive kanë marrëdhënie shumë të mira, përmendi marrëveshje, e vetmja gjë që i kanë ndarë tha është Ballkani i hapur. Por në fakt, edhe kur ishte Ballkani i hapur, para se ai të shpërbëhej, ka pasur kontakte me zotit Kurti dhe zotit Rama, kontakte të cilat u ndërpren pas anullimit të mbledhjes së dy qeverive nga zoti Rama, për të cilën zoti Kurti nuk tha asnjë fjalë. Po, ashtu si që thonë një zonë Esmeralda, unë po shprendojë që më në fundë edhe këto par hatërmbetjet apo ato idhnimet si të thojnë si që kanë qenë në opinionë të menjanon dhe ishte një opinion një zonjës Gërvala, ministre jashtë që e thumbëj zotin Edi Rama, kryeministri Republikës.